Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se po takomi në edicionin e orës 15. Partia Demokratike e Kosovës e ka dërguar për vlerësim në gjykatën kushtetuese ligjin për fundin sovran. Sipas këtij subjekti politik me ligjin për fundin sovran po krijohet një institucion jashtë parimeve të sundimit të ligjit dhe kërkesa për vlerësimin e këtij ligji e pamundson dekretimin nga ana e presidentës. Ligji për fundin sovran u miratua në kuvendin e Kosovës më 15 dhjetor 2023 me 62 vota pro, asnjë kundër e asnjë abstenim. Pra suprimimi i këtyre ligjeve bie ndesh me parimet e ekonomisë së tregut lirë, bie ndesh me parimet sociale dhe sindikale, bie ndesh me gjithë atë që quhet ekonomi e Kosovës. Në këtë rast ne sot po fillojmë këtë proces juridik dhe jemi të bindur që do duhet të kthehej apo të suprimohej ky ligj tashmë i miratuar në kuvend dhe të kthehemi në normalitetit ekonomik të vendit, sepse kjo qeveri po orvatet që me ligjet e tila diskriminuese të pabarabarta të kap resurset, asetet dhe gjitha ndërmarjet të cilat de facto dhe de jure i menagjon vetë, por sikur nuk mjafton ky menagjim dhe dështimet ekonomike që ka arritur në këto 3 vite, në këto ndërmarje tash për vate të vendos një superstruktur menagjuse për të kriju pabarazi dhe për të hapë linja tjera të kontrolit mbi këto asete. Jo veç opozita, kushtetuesës do t'i drejtohet së shpejti edhe avokati i popullit Naim Çelaj. Ai ka bërë të ditur se ligjin për zgjedhje do t'a dërgojnë në gjykatën kushtetuese. Në konferencën e fundit për këtë vit, ai shtoi se për këtë i ka dërguar letër presidentës Vjosa Osmani, madje tha se nuk është në kompetencën e tij se cili ligj ju konvenon ose jo zyrtarve politik. Kam njoftu të gjithë pranishmit mënyrë publike se ne jemi të eshortu mundësin dhe jemi të vlerësu mundësin e në nështrimit vlerësimit kushtë të shmërisë i këti ligjin në raport me listat zgjedhore të partive të subjekteve politike, nga se logikisht edhe në aspektin praktik avokati popullit konsideran se është edhe mëzdashme. Ju e dini, ligji për zgjedhjet ka kalu me një seancë, pa ndonjë, si të themi, diskutim publik që kesh me ishtir të gjitha diskutimet lidhur me temat që mund t'jenë kontestuese. Në anën tjetër ka pas një konsenzus politik, sepse është marrë numri mjaftueshëm i votave për me kalu si ligj, dhe ligji ka kalu pa e përfshi një prej aspekteve të rëndësishme që e përcaktan kushtetuta Republikës Kosovës dhe ligji për barazi gjinore. E unë i referon kryesisht asaj që ka thënë kushtetuta. Në nenin 7 kushtetutës të përcaktimi vlerave është theksuar në mënyrë eksplicite se vlerë kushtetuese në vendin, në sistemin juridik të vendit tonë dhe në sistemin shoqëror të vendit tonë është barazia gjinore. Dhe në rast kur kemi një kohë 30, nuk kemi një barazi të barabartë 50-50, për mua është kundërshtim me këtë parim kushtetues. Një tjetër gjykat, ajo themelore e Prishtinës, sot ka marrë vendim që t'ju vazhdohet masa e paraburgimit tre të akuzuarve për sulmin terrorist në banjës të Zveçanit. Vendimi parashë lënia në fuqi të masës së paraburgimit edhe për 2 muaj të tjerë. Në njoftimin e themelorës thuhet se të pandehurit do të mbahen në paraburgim deri më 24 shkurt të 2024-tës. Ata bashkë me sërbët e tjerë dyshohet se shkaktuan sulm terrorist më 24 shtator në veri të vendit. Marveshja për targa ndërmjet Kosovës dhe Serbis, që është arritur në kuadrë të dialogot të ndërmjetësuar nga BE-ja, qysh në vitin 2011, por deri tash nuk ishte zbatuar. Tani Serbia ka marrë vendim që nga data 01.01.2024 të lejoj qarkullimin e targave të Republikës së Kosovës, RKS, edhe në teritorin e saj. Lajmin për pranimin e targave të Kosovës e bëri të ditur drejtori i zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë, Petar Petković. Në rjetet sociale janë publikuar 10 reagime të qytetarëve të cilët tregojnë për faturat e shtrenjta të energjisë elektrike për muajin dhjetor.
Lidhur me këtë, të martën Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut, ka dalë me një reagim ku ka kërkuar nga Prokuroria e Shtetit që të nisë hetime urgjentisht. Në njoftim thuhet se qeveria e Kosovës po zbaton standarde të dyfishta duke favorizuar serbët e veriut pasi u paguan rrymën dhe po ndëshkon konsumatorët e rregullt me një rritje kaq të madhe. Pikërisht rryma, dyshohet të jetë shkaku i vdekjes së një çifti dje në Junik. Sot do të bëhet varimi i çiftit i cili vdish dje tragjikisht në bjeshkët e Junikut. Mic Tofaj e Fatlinda Maloku Tofaj do të varrosen në varrezat e Rogopeqit nga ora 15:30. Ndërkaq policia po vazhdon hetimet në lidhje me rastin, ku dyshimet e para janë se kjo tragjedi u shkaktua për shkak të energjisë elektrike. Buregrua dyshohet të jenë viktimat e një aksidenti që ndodhi mbrëm në Plav. 4 persona në total kanë vdekur si pasojë një aksidenti trafiku që ka ndodhur në rrugën për në Plav në qytetin e Brezojevicës në Mal të Zi. Si që kanë raportuar mediat malazeze, 3 nga 4 të vdekurit janë shqiptar dhe një malazez. Ka ky aksident kanë mbetur i lënduar edhe një person i cili është jashtë rrezikut për jetë. Ndërkaq një aksident ka ndodhur edhe në Vushtre, por pa pasoja fatale. 7 persona janë lënduar në këtë aksident që ndodhi mes dy automjeteve që ka ndodhur mbrëmjen e SH-s në Vushtre. Siç ka njoftuar policia në raportin 24 orësh, si pasoja aksidentit lëndime trupore kanë pësuar 7 persona. Të njëjtit pas pranimit të tretmanit mjekësor janë liruar. Pika kufitare tek dheu i bardh ka nisur të ngarkohet, atje aktualisht qytetarët të cilët po hyjnë në Kosovë duhet të presin nga 20 deri në 30 minuta. Kolona është e gjatë nga 70 deri në 80 metra. Sipas raportimit të fundit të qendrës për menaxhimin kufitar, pika e dytë më e ngarkuar është Jarinja me pritje për hyrje midis 10 dhe 15 minuta. Flasim tani për një raport mbi komunat të cilin e ka realizuar dhe publikuar sot organizata Iniciativa për Progres. Në këtë hulumtim konstatohet se 12 nga 18 tenderet e shpallura nga niveli komunal nuk i përmbushin kriteret e paracaktuara me legj. Ndërtimi i urës në fshatin Karaqev u kërkua vazhdimisht nga banorët. Por kur ky projekt u jetësua, ndërtimi i saj dhe mirëmbajtja nuk përkan me standardet, kështu thuhet në raportin e organizatës Iniciativa për Progres, pasi kryej një hulumtim mbi tenderimin dhe menaxhimin e tendereve. Jo vetëm në Kamenicë pati parregullsi, përfshir vonesa, devijim të projektit ose dështim të tij. Të gjeturat e hulumtimit të EMPO-s tregojnë se nga 18 tender të monitoruar në 18 autoritete kontraktuese në fazën e iniciimit të aktiviteteve të prokurimit, 12 prej autoriteteve kontraktuese nuk kanë hartuar specifikime teknike të detyrueshme. E për këto parregullsi, drejtorisha ekzekutive e EMPO-s po i quan probleme endemike. Disa nga problemet janë probleme endemike që shpeshherë nuk e kemi letemi, nuk mundemi edhe të arsyetojmë se pse ndodhin këto, do më thënë, jemi, nuk po flas prej kur ka fillu Kosova me përdor prokurimin, do më thënë nga viti 99, atëherë kur kemi qenë në administrimin e UNMIK-ut, po flas vetëm nga viti 2011, kur... I praneshëm në këtë publikim, ishte edhe antari i bordit në Komisionin Regulativ për Prokurorimin Publik, Avni Sahite. A i tregoj sfidat e tyre për këtë vetë. Jo, gjitha ne mund t'i monitorojnë. Nuk mund t'i monitorojnë 30 vetë nëse janë krejt, e ne plus jemi të ndame në 4 departamente tjera, po kemi vetëm 6 zyrtarë të monitorimit të cilët e bojnë pjesën e monitorimit në baza ditore. Ne nuk mund t'a monitorojmë se cilën aktivitet prokurimit. Pyetja sepse institucionet nuk i publikojnë dokumentet publike, ju përgjith Gjetan Arifi nga Agjencia për Informim dhe Privatësi. Ka shumë raste kur zyrtari kryesorë administrativ në rastin e pushtetit lokal vetë kryetari komunës, nuk e sheh shumë të arsyeshme që drejt për drejt të merret me vendimarrje që ka obligim ligjor dhe njëkohësisht nuk e delegon përmes një vendimi të karakterit administrativ këtë
kompetencë të një nga drejtorët e drejtorive që mund të ketë një komunë. Në fund të raportit ENPO ka renditur edhe rekomandimet për komunat e përfshira në trajtim, disa nga të cilat kanë telashe, edhe me transparencën dhe llogaridhënien. Shikues të nderuar, me këtë lajm të fundit nga sporti, po e përmbyllim edicionin orës 15:00, duke ju rikujtuar që trejat e fundit vazhdimisht në kore ali i gjeni dhe në portalin Gazeta Express.com. Unë ju falenderoj juve për vëmendje, miru pafshim.